Kemi ca lajme nga bota e shëndetësisë që lidhen me këtë shprehje toksik. Zelenski është qendër të mendjes këtë mëngjes, ka dhënë një intervistë të gjatë për BBC-n ku ai ndër tjera është deklaroi që natyrisht se ka qef paqen, por jo paqe me forcat ruse në Ukrainë, po ashtu ai në pyetjen se a do të realizohen zgjedhjet vitet në ardhshëm, sepse ishin parapame pra që në vitin 2024 të bëhen zgjedhjet presidenciale në Ukrainë. Tha, I hope so, shpresoj, sepse kjo do të thotë që lufta ka përfunduar dhe është tjekur gjendja jashtëzakonshme apo gjendja lufte martial law i cila është efektive, po nëse jo, atëherë ligji kushtetuta thotë se kur është gjendja jashtëzakonshme nuk ka zgjedhje të lira. Për pos kësaj, Zelenski është në qendër të vëmendjes edhe për një deklaratën e tij që cilën e ka bërë në parlamentin e Ukrainës të mërkurën, ku ka kërkuar që deputetët të votojnë ligjin për legalizimin e marijuanës medicionale në mënyrë që të ndihmon qytetarëve të vetë apo edhe veteranëve të luftës të plagosurve që të kalojnë më lehtë traumat e luftës. Pra Zelenski kërkon nga deputetët e parlamentit të Ukrainës legalizimin e marijuanës medicionale për të ndihmuar qytetarët për të për të kaluar më lehtë traumat e luftës, traumat të cilët janë shtuar sidomos pas bombardimeve të dy viteve të fundit kur u godit një restoran me në pjesën lindore në qytet zënë vogël, aty me që rast 11 veta ka numër jetën duke përshirë edhe dy tinejgjere, vajzat të reja e poshtë të disa fëmi. Një person është arrestuar dhe pritet të dënohet me burë të përjetëshëm pasi që është zbuluar që ai i ka dërguar fotografi rusëve për të treguar se ja ky në këtë restoran janë mbledhur elita, ta themi kështu, e qytetit. Zelenski, i cili është president dhe i cili është një nga personalitetet më të shura nga viti kaluar, vazhdon edhe më tutje të pavaqohet me rusët, por edhe me spionët vendor. Një studim tjetër nga bota e shëndetësisë që e kanë realizuar në Danimark tregon se personat transgender, pra ata që ndryshojnë gjinin, janë më të rrezikuar nga vetvrasja. Pra rreziku me vetvrasje është shumë më i lartë tek personat transgender se sa tek persona tjerë, thot studimi publikuar këtë mëngjes në media i realizuar nga Instituti i Copenhagen State and Serum. Se edhe një studim tjetër nga bota e shëndetësisë, një mit i cili ekziston se ndoshta nëse konsumojmë alkohol në mënyrë të moderuar, pra nga një gotë në ditë, mund të na ndihmon kundër obezitetit dhe kundër diabetit. Kjo nuk është e vërtetë, thonë studentët nga Universiteti Montreal të Kanadës, të cilët kanë deklaruar që përderisa nuk ka fakti se konsumimi një pije të nxit dhe të arrit sheqerin apo rrezikun për me marr sheqerin dhe për me kon obis i mbi pesh, e kundërta nuk është po ashtu e vërtet, pra ende nuk dihet saktë si do të reagon, por nuk është e vërtet se të mbron, gjersa dihet që konsumimi tepruar i alkoolit shkakton probleme të mëdha shëndetësore mbi të gjitha obezitetin dhe sheqerin apo diabet 2.